Që trajtohet prej muash, kanë ekzekutivit bashkisë Fier, janë një grup banorësh që kanë privatizuar një magazin duhani që ka qenë para 20 sa viteve, ku kanë bërë investimin vet banorët dhe pas kaq vitesh bashkia u bën një farë për llogaritje. Se këto magazina që ka qenë një magazin që kostonte 400.000 lekë të reja në atë kohë, sot gjithë këto banorë që kanë hyrë atje me investimet e tyre 20 sa vjeçare, u kërkon nga 35-40 milion lekë të vjetë të çdo banori, pra ka kërkon të aktoj edhe 50 milion lekë të reja bashkia. Tek ishtë dhe banë kështatë, magazin e tek stafë, që shërritin me në qenë atë e katë, konforëm rekove dhe autorizime për kasë, nga anë institucione që atje ku kënë gëllone, ishtë për cilë e tek stafë. Nga e periur, dheri në sot, vemek atjet gjithë shka kemi investuar dhe kemi përshtatë vetë që kemi të në fond banese. Nga të demo që ishi, magazinat të dhe këtë ne kemi të në banese, të 50 departamente. Që të cilit? Sa ka batë të kosto, pra parë të një të më që kemi investuar? Betë fjallë, kosto në tërë vite, mund të këtë shuar bi 7-5 milion lekë të në shemë. Normalisht ajo ka qenë një problematike hershme, ka qenë dëshira dhe vullneti i ekzekutivit, duke qenë se e gjithë dozat dhe praktika, procedurat janë çuar në Ministrin Përkase, nga e cila ka dalë ajo hukumam që është trajtuar. Shkresën ja ku e keni, që e orienton bashkimi i e komisioni. Ajo të orienton si pas kërkesës që ti bërë, kur ti thua që kam një investim. Atëherë, nuk e kësë cilë kjo është një opinioni juaj, ku janë investimin e kam bërë banorët, thuaj, investimin e kam bërë banorët, ka banorë, banorët janë futur të pastrena të ndërtesa. Në atë kohë nuk janë kthyer në fond banese. Kanë qenë thjesht qiramarës. Për vite me